Të nderuar televizionistë, kam në studio sociologun Ergys Mërtiri për të folur për aktualitetin politik. Zoti Mërtiri, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në studio. Faleminderit juaj për ftesën. Pati një incident ditën e sotme në Elbasan, ngjan si një klim e nxehtë para zgjedhore. A mund ta themi një gjë të tillë? Sigurisht që është klim e nxehtë para zgjedhore. Është klim e nxehtë për shkak të shumë faktorëve, për shkak të mënyrës se si është zhvilluar politika këto kohë, për shkak të nivelit keq qeverisës e cila prodhon reagim indignat, frustracion tek njerëzit, ka një pjesë të madhe popullsisë të cilët prej kohësh themi e kanë akuzuar opozitën pse s'po djeg institucionet, do të thënë ka njerëz që kanë mbledh dhe indignat shumë të madhe me këtë qeverisje. Po përveç kësaj është dhe fakti që kemi të bëjmë me një qeverisje e cila megjithse ka lçuar vendin në këtë gjendje, po bën çmos gjithçka për të marrë një mandat të tretë, që se kanë marrë as qeverisje relativisht shumë herë më të mira se sa kjo, jo më kjo që është gjykimi im është më keqja e parë ndonjëherë në këto 30 vjet. Dhe përveç kësaj përpiqet ta mbajë me thonjë pushtetin duke përdorur ndaç ndryshime të njëanshme të kushtetutës në mënyrë pa precedente kjo. Ndaç përdorimin e institucioneve të pavarura, përdorimin e forcës, fuqisë së shtetit, përdorimin e parave të pista deri tek grupet kriminale, të cilët janë tashmë siç edhe kanë qenë dhe janë dëshmuar nga përgjime të shumta, janë pjesë e fushatave elektorale për të ushtruar dhunë, për të marrë zgjedhje me forcë, me dhunë, me kërcënime, me para pastaj, me gjithë mekanizmat në të cilët tjetër sot vota. Pra, ti bërë gjitha këto, një mandat të tretë, kur ti e totalisht dështuar dhe njerëzit me zi presin që ti tikësh, do më dhënë, sigurisht kjo do prodhon një klim tensionuar. Dhe prandaj themi, një farë mënyre, prandaj dhe shpesherë unë e kam të thënë që rotacioni është i shëndetshëm për demokracinë, sepse prodhon çtensionim të politikë. Politika ka problemin që prodhon agresivitet. Një pushtet kur rigjate prodhon të... Ka shumë që thonë... Kur është i mirë, jo më kur është i keqë. Dakor, po ka shumë që thonë të gjithë janë një lojë. Më dhe, qëfar argumenti mund të kesh për balë tira relativizimi? Shiko, argumenti që të gjithë janë një lojë është i argumenti prodhuar nga Rama, në fakt. Dhe më thënë, përpichet që andodhë, duke pas fuqit mëla mediatike, Rama përpichet që të prodhoj si argumentin pro vete, si argumentin kundra vete. Pra, Rama kërkon të fabrikoj opozitën që doa i, pra. Dhe më thënë, ka një opozit tjetër përveç opozitës reale, që e prodhon Rama, e cila prodhon ligjërim kinëse opozitarën dhe qeverisës, por për ta çuar ujin në mullirin e Ramës. Në thelb, ideja se janë të dyja palet njësoj është pa kuptim, sepse edhe nëse palet do të ishë njësoj, demokracia si sistem është prodhuar për të kryuar mundësit që qeverit të bien, një që qeverit që ndrojnë gjatë pushtet. Sepse duke rënë qeverit, pushteti rigjenerohet, pra e eliminon kalbësirën e vetë, pra se pushteti zë ndrysh, fillon kalbët, fillon bët i keqë themi, edhe në qofshin qeverit mira, jo më kur janë kështu si janë sot. Por, përveç kësaj, nuk kemi pasu kur një nivel të tilë qeverisën, nuk mund themi që janë të dyja palet njësoj, për shkak të nivelit të shumë fish, të pa imaginushëm dhe njerë të inkriminimit dhe qeverisë, ndash me krimin e organizuar, ndash me oligarkin, pra kemi tashmë jo vetëm thjesht qeverisje të korruptuar, si që kemi pas gjithmonë, por kemi qeverisje të inkriminuar dhe mbi të gjitha një qeverisje cila, po qeverisë duke prodhuar një rend të ri dhe ky është ndryshimi shumë i madh. Pra nuk është çështja më tashmë të zgjedhë me disë dytë kjeve të keqe në të vogër, si që mund kënë votuar njërëzit gjithmonë në këto vitë demokraci. Sot jemi përbalë një regjimi autoritarist, autokratik. Pra, dhe më thënë, jemi përbalë një regjimi cili posynon të shfuqizoj të gjithë elementet që një sistem demokratik i ka ngritur për të garantuar qeverisjen e mirë, për të garantuar një rotacionin, këtë po përpiqet që në përmjet mekanizme, në përmjet kapjes pushtetet, në përmjet gjithë rjetit të ti të influencave, të bëj pushtetin ti të parëzuashm përjetësisht, gjithë që do thot anullim totali demokracisë, eliminimi pushtetet pavara, që do më thonë nuk ka pushtet përveç një njëri u të vetët, pra nuk ka burimet të tjera pushtetit përveç asaj që ka ndorë qeveria, e dyta monopolizimin e tregut, monopolizimin e medjave, monopolizimin e shoqërisë civile, të gjitha burojnë, ushqehen, marrin jetë dhe mbeten në ekzistencë vetëm në sajtë të vullnetit kryeministit. Ushqen nga fondet e qeverisë, apo nga fondet e njerëzve pranë qeverisë, etj.
Pra që do thot ne jemi në në prag të një rreziku për të pra për të humbur demokracinë edhe ashtu të brish dhe problematika siç kemi qenë. Pra nëse kemi qenë në një tranzicion 30 vjeçar, ky tranzicion po rrezikon të na kthehet në një destinacion, po një destinacion jo të një fakti që kemi qeverisje të korruptuara që ndrohen pasere, po një qeverisje të krimbur, të kriminalizuar e cila qëndron përjetësisht në pushtet dhe nuk jep llogari askujt. Pra rotacioni një kapja pushtetet e dytë dhe treta mungesa e asnjë institucioni ku qeveria jep llogari. Qeveria sot nuk ka llogari. Llogaridhënia është një nga elementet themelore të demokracisë dhe kjo sot praktikisht keni parë kryeministin t'jap llogari. Kryeministri nuk përgjigjet përballë asnjë institucioni, pallet me çdo institucion, del para media tallet me gazetarën, debate politike nuk kemi sepse nuk i nxjerr vetët në debat me palën tjetër. Ku jep llogari qeverisë sot? Do të thënë praktikisht ky është këto janë shenjat e simptomat e qartat një regjim i cili bëhet i rrezikshëm. E kuptoj. Do të ja ndalesh. Që prandaj them nuk ka rëndësi i mirë apo i keq. Nuk ka rëndësi fare kush është përballë. E rëndësishme është që kjo duhet të instalohet, duhet të çmontohet, duhet të rrëzohet. Për të parë pastaj më tej si mund të rivendosen rregulla lojë që qeveritë të mos kenë më të paktën të shpëtojnë vendin nga këto lloj kërcënimesh. Kërcënime me frymëzim totalitar dhe me aksion autokratik, domethënë. Këto janë këtu është rreziku numër 1. Pastaj qeverit do vinë, do kenë probleme të tjera dhe populli, ne, do të thonë shoqëria duhet mësohet të jetë opozitare me çdo lloj qeveri të duhet mësohet të ndëshkohet dhe të rrëzojë çdo qeveri e cila është e korruptuar. Por pikë spari duhet mbroj sistemin demokratik, sepse ardha një sistemi tjetër, ky sistem që po kërkon të instalojë Rama, është një sistem ku nuk mund të ketë më zëra opozitar. Pra bëhet pra ti mund të flasësh në televizor, por nuk të dëgjon më askush sepse ti s'ke z, nuk ke instrumentat e pushtetit ku zëri jot përçohet. Dhe kjo është në gjykimin tim është rrezik i jashtëzakonshëm për një vend. Do doja të ndalesh. Ashtu tepër m'fal një vend si Joni që kemi kaluar 50 vite dhe shoqëri totalitare që e kemi akoma të gjalla imazhet e asaj periudhe. Një moment tjetër i tensionit politik ka qenë edhe ndërhyrja e presidentit Meta në zyrat e Frymës së Re Demokratike dhe pati një zhvendosje ligjërimi. Pra, nga një tension politik, ligjërimi shkoi është i çmendur Rama apo është i çmendur Meta? Po flasim për dy të çmendur në politik. Pse kjo zhvendosje e ligjërimit totalisht? Nga një të merremi me kushtetutën apo është e ligjshme e paligjshme etj etj, shkon ligjërimi tek çmenduria. Po sepse ky është problemi i mënyrës se si bëhet politika në Shqipëri dhe ku e ka çuar politikën Edi Rama. Pra këtu diskutohet me logjik bardhë, o të gjitha o asgjë është në lojë. Pra njëri nga të dy është i çmendur. Pra mënyra se si e ka prodhuar politikën Rama është që ose të gjithë ne jemi jo në rregull nga trut dhe nuk e kuptojmë që kjo është në rregull kjo që ka ndërtuar ai, ose pastaj është ai pastaj se nuk mbetet gjë tjetër dhe në fakt nuk ka mundësi që të gjithë bota të jetë çmendur dhe është tek pull Edi Rama, pikërisht Edi Rama i mençur këtu, domethënë këtë mes. Gjithsesi, sigurisht situata ngjarje nuk ishte në ngjarje për të prodhuar aq tension, por në kushtet ku ndodh dhe duke pas parasysh çfarë lloj pushteti me çfarë lloj pushteti përballemi, është e kuptueshme që çdo incident do të çojë në këtë lloj tensioni, sepse kjo politikë që ka prodhuar kjo qeverisje prodhon vetëm tension tashmë dhe këtë duhet ta kuptojnë të gjithë. Nuk mund të ketë më politikë normale me Ramën kryeminist, nuk mund ndodhë, më sepse kapja e pushtetit deri në këtë nivel do prodhoj gjithmonë më shumë agresivitet politik, sepse ai detyrohet ta mbajë nëpërmjet agresivitetit pushtetin, sepse s'ka mjete të tjera. Dhe ndërkohë opozitës do t'i duhet të jetë agresive sepse nuk mund të tolerohen shumë gjëra që ndodhin në këtë lloj loje të pabarabartë dhe false që prodhon kjo lloj qeverisje. Kështu që prandaj them që gjithçka do prodhë tension, siç ishte edhe sot, do të thonë që pra jo më lart se dje ndodhi ajo, sot ndodh kjo dhe kështu do shkojë, do të thonë. Dhe unë jam bindur që nëse Rama fiton zgjedhjet, nëse gjithmonë më keq dohet, pra tensioni do bëhet edhe më i madh. Do të thënë, kështu që unë nuk e di, edhe faktorët ndërkombëtarë që kanë luajtur deri tani politikën e stabilitetit, duke na kursyer demokracinë, duhet kuptojnë që pra kanë zgjedhur stabilitetin në vend të demokracisë, duke sakrifikuar demokracinë, duhet kuptojmë që pikërisht për shkak të kësaj politike, duke sakrifikuar demokracinë, rrezikojnë ta humbin përfundimisht stabilitetin. Kështu që nuk ka, gjykoj unë, rrugë tjetër drejt stabilitetit përveç se nëpërmjet demokracisë. Atëherë duhet të rikthejmë demokracinë, duhet të rikthejmë institucionet e pavarura, duhet të rikthejmë votën e lirë, duhet të rikthejmë rotacionin si instrument të shfryrjes së tensioneve politike për të mbajtur stabilitetin. Është shumë e gabuar konsensionet që ne i kemi dhënë stabilitetit në dëm në kurriz të demokracisë. Kjo e ka sjellë këtë politikë 30 vjeçare në këtë pikë ku jemi sot.
Kush mendoni se përfiton nga rritja e tensioneve? Është themi e vështirë të thuash kush përfiton. Kjo është një luftë nervash tashmë. Por gjithsesi unë mendoj që Ramazi intereson të ketë rritje tensionesh. Kujt i drejtohen ndërkombëtarët kur ka rritje tensionesh, qeverisë apo opozitës? Përgjithsisht, ndërkombëtarët i drejtohen të dyja palëve. Por shpesh herë kur ti qëndron i bazlarguar ndërmjet palëve, ku njëra është fajtor, sigurisht që përfiton fajtori. Por përgjithsisht, ndërkombëtarët duke mos qenë, pra duke folur me gjuhë diplomatike, duke mos qenë të predispozuar të hynë në luftën midis palëve, detyrimisht me retorikën e tyre i kanë shërbyer gjithmonë atij që është në pushtet, duke mbajtur atë pansinë e tyre, pra distancën nga betejat politike. Gjithsesi, unë mendoj që ndërkombëtarët kanë mekanizma të tjerë nëpërmjet të cilëve funksionojnë, kanë raporte, kanë instrumente, kanë ambasada, pra kanë shumë mjete nëpërmjet të cilave mund dhe kur duan ata e rrethojnë qeverinë me presionin e duhur për të mos ta lënë. Unë shoh që kanë disa lëvizje nga ambasadat e huaj, nga trupi diplomatik Shqipëri, sigurisht janë të pamjaftueshme, unë jam i bindur që ata ndoshta nuk e kuptojnë thellë nivelin e majisjes problemit, dhe kur them këto nuk po them ne gjë të jashtëzakonshme, sepse fakti që këto 30 vjet ka ndodhur kjo që ka ndodhur gjatë këtyre 30 viteve, kuptohet që ambasadat kanë qenë gjithmonë një hap larg drejt fuqisë tyre për të ndryshuar disa situata. Kanë vepruar shpeshherë me naivitet, mendoj unë, përballë një politike shqiptare shumë e mpret, shumë e zgjuar, shumë dinake, shumë tinzare të një realiteti politik shumë lokal si joni. Shpeshherë tuajt e kanë të vështirë të kuptojnë se si politikanët tanë xhonglojnë me lojën midis tyre. Të ndaleshim në një pikë interesante në këtë lloj rasti. Para pak ditësh ishte vetë ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Elbasan. Dhe ngjan se gjatë gjithë kohës i kërkoj më shumë përgjegjësi ambasadores amerikane në vendin ton, një vend i mik dhe aleat strategjik, sesa ti kërkojmë politikanëve tan dhe qytetarëve tan përgjegjësi për votën, për llogaridhënie etj etj. Pse është ky shfazim në gjykimin tuaj? Unë në gjykimin tim nuk kam prirjen të kërkoj nga të huajt. Sigurisht të huajt janë aty për të bërë politikat e vendeve të tyre. Dhe është normale, sepse nuk mund presësh që të vinë këtu dhe tash të merren me belat që ne i hapim njëri tjetrit. Dhe është logjike që nuk kanë pse ata të bëjnë, sepse përndryshe do të tekalon edhe rolin e tyre. Megjithatë, shpesh herë duke kjo indiferenca që është te diku është kuptueshme e të huajve, nuk ka qenë dashë neutrale, sepse indiferenca përballë problemeve shpeshherë i ka hapur rrugën atij që i shkakton problemet. Për shembull, themi reforma në përndërësi është shfrytzuar në mënyrë vrastare nga Rama për të shmangur vëmendjen nga problemet e vërteta, për të shmangur vëmendjen nga probleme për hir të cilave reforma është ndërtuar, më fal. Domethënë, paralelisht kur Rama trumbetonte, sulmonte opozitën, domethënë merr gjithkohës me reformën e drejtësi, Shqipëria mbillej me drogë, domethënë, dhe nuk mund të jemi naiv dhe nuk mund të bëjmë sikur nuk shohim që shikoj, më fal, këta që po na premtojnë drejtësin, këta po e zhyzin edhe më keq vendin në hullinë të kriminalitetit, domethënë, kështu që por ama, duke qenë se ambasadat këtu, sidomos ambasada amerikane ka disa objektiva, për hir të objektiva shpeshherë ka toleruar, sigurisht që ambasada nuk është se të toleron plotësisht, por domethënë ka nuk ka qenë me të njëjtin intensitet vëmendje ndaj fenomeneve të tilla. Dhe vendi ka shkuar këtu ku ka shkuar. Sot edhe Rama ka kapur, dhe me këtë mund ta them, plot vogël një pjesë të mirë të reformës së drejtësisë. Akoma sigurisht jo të plotën dhe shpresoj që nuk do ta kap dot. Por e ka kapur, e para, e dyta e ka shtyr deri në ku nuk e imagjinonte askush, sepse s'na tha askush në 2016-ën kur u miratua reforma që do vi një moment që mbas një viti apo dy, mbas një viti do mbesin pa gjykat të lartë, gjykat kushtetuese dhe mbas 3 vjetësh tjera, pra 4 vjet nga miratimi i reformës, do arrinin më në fund bënin korum për gjykatën kushtetuese, ndërkohë që jemi akoma pa gjykat të lartë. Do thënë nuk mund të dhe nuk na tha askush që do zgjidhim një prokurore ashtu si u zgjodh, nuk na tha askush që do ishte një person dvorani i cili u shpall dhe figurë kështu u dekorua në nivel ndërkombëtar, i cili në kundërshtim me ligjin do ndërhynte për të marrë kompetencat presidentit, pra për të marrë presidentin dhe çfarë i takon gjykatën kushtetuese, do sajonte antarë gjykatës kushtetuese të miratuar nga notëri me notëri tek kura e lanës tek rruga Elbasan. Domethënë
Të gjitha këto ne nuk u them, sigurisht shpresojmë që kjo gjithsesi në një moment caktuar do vije në funksionim do godas ata që e meritojnë goditen. Por deri tani jemi akoma shumë larg dhe deri tani kemi humbur shumë, dhe kjo duhet thënë. Dhe pikërisht mendojmë për shkak të mos vëmendjes së duhur ndaj çdo problemi në bazë të peshës që ai ka. E kuptoj. Zoti Martiri, ishte kënaqësi që të kisha në studio. Ju faleminderit.